Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoalp. Zhvillim një qendre të presionit të ulët atmosferik në brigjet e Adriatikut me ndikim dhe në vendin tonë do të kushtozojë vrenësira dhe rreshtje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Por rreshtje të pakta dobore do të ketë në zonat e thella malore. Parashikohet që këto kushte atmosferike të mbeten gjatë gjithë ditës, të ndërprerura nga intervale të shkurtra me kthjellime. Temperaturat ulen në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë, duke luajtur vlera ditore nga -2 deri në 12 gradë. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 35 km/h dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë dalgëzim deri në 3 ballë. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Mbetemi në ndikimin e vlerave të presionit të ulët atmosferik, duke diktuar që orët e parë të ditës vrenësira dhe rreshtje të pakta për veriun dhe qendrën, ndërsa zonat jugore do të kenë më shumë kthjellime. Mesdita sjell pauzë të rreshjeve, por sërish mbrëmja rikthen motin e paqëndrueshëm në vendin tonë. Temperaturat ulen në mëngjes, por rriten lehtë në mesditë, duke luajtur vlerat nga -4 deri në 13 gradë. Era do të frymë mesatare gjatë paradites, por forcohet pas dite, duke arritur shpejtësinë 55 km/h dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë dalgëzim deri në 5 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit dhe Europa lindore mbeten me kthjellime dhe vrenësira, ndërsa Europa perëndimore dhe ajo veriore vazhdojnë me vrenësira dhe rreshtje të dendura dobore. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ritakohemi nesër.